Pas lajmit të fundit të ofruar nga redaksia jone informacionit, jemi drejt për së drejti në studion e emisionit me zemër të hapur për të lidhur live me spitalin e traumës, ku ndodhet 28 vjeçaria e cila u mbajt peng nga ana e të dashurit apo bashkëtuesit. Do t'i mësojmë pas pak të gjitha detajet e kësaj ngjarje që me sa duket pak më përpara ka reaguar edhe Berisha në këtë lidhje të fundit dhe në këtë lajm të fundit që ofroi departamenti ynë informacionin, ndërkohë që në studio na është bashkuar edhe avokati 28 vjeçares Enea Cenko. Përshëndetje Enea, mirë se erdhe. Përshëndetje, ju falenderoj. Lidhemi drejt për së drejti me vetë Rezin, me 28 vjeçarin. Rezi, të përshëndes. Përshëndet. Në radhë parë të uroj të jesh mirë, apo jo? Je mirë për momentin që flasim? Si është gjendja? Si është gjendja jote shëndetësore? Psikologjik. Rezi, kemi probleme me këtë lidhje. Ju lutem, Rezi. Teksa ne ishim tek lajmi i fundit nga Selia e PD-s ku doli zoti Berisha dhe në fakt ke shkaktuar reagim me historinë tënde edhe tek Demokrati Berisha, do doja të lutem. Kemi bërë shumë prova, Rezi, e di që jeni në një gjendje shumë të vështirë, të paktën dëgjojmë audion tënde në studio. Je pikërisht në momentin ku ne bëm provat. Rezi, më dëgjon? Më dëgjoj. Ju më dëgjoni mirë, po zëri jot vjen me shkëputje. Në çfarë ambienti je, të lutem? Unë jam akoma. E di që je në spital, po më the do dalësh në një ambient kur mos kemi këto probleme me audion. Po, po dal. Atëherë, për momentin po dëgjohesh mirë. Kemi bërë rreth 30 minuta prova e dashur dhe të kemi dëgjuar mjaft qartë se do dalë në një vend ku të paktën audio të dëgjohet. Rizi, të lutem se jemi live. Ndërkohë që në studio është Enea Cenko, flas me Enean, ndërkohë që në studio ju jeni shoqëruar edhe nga kushërori i Rizit, je drejt për së drejti, zotria nuk është pjesë e emisionit, por është brenda studios emisionit me zemër të hapur. Mund të më përshkruash pak gjendjen e Rizit? Në këto momente gjendja e Rizit është shumë e rënduar psikologjikisht, po jo vetëm psikologjikisht, por edhe fizikisht. Më duhet të teksoj një rast duke ardhur me urgjencë drejt studios tuaj, më është teksuar që nuk janë lejuar brenda një nga familjarët, e kanë kërkuar akoma dhe më shumë psikologjikisht. Personeli Ilirian Guardian, Iliria Guardian, ka ndaluar personin që e shoqëron dhe Rezin dhe ka dhunuar akoma dhe më shumë psikologjikisht, ku dhe ne do të bëjmë dhe ne kallëzim penal për këtë punonjës, që boll e dhunuar ishte psikologjikisht, boll ka pasur nevojë për mbështetje psikologjike. Del një punonjës Iliria Guardian, akoma bën terror psikologjik, duke dhunuar akoma dhe rënduar psikologjikisht. Ndjehet sepse bëra një hyrje jo normale, po është minuta të fundit. Enea, ju e lidhët pikërisht me këtë firmë, më sa duket, private? Është policia private, ka ushtruar dhunë tashmë, këti dëhyshti nuk dëhysh. Ndaj kujt ka ushtruar dhunë të polici private? Ndaj personit që po shoqëron të Rezin, nuk e ka lënë tyn të brënda, duke i thënë që nuk duhet të hysh. Kush e shoqëron të Rezin dhe si është shoqëruar Rezi? Person një mikesha e saj. Një mikesha, e cila është edhe motra e autorit? Jo, flasim tani. Tani në këtë moment që unë po vija, po, kur po shkonte lart, bënte lidhjen me juve në telefonike, nuk është lejuar nga ky person. Ndërkohë që ishte afër, më ka thënë një gazetare, në mënyrë tragjike, domethënë. Pra, asistentja juaj, avokate në detyrë, nuk lihet të takohet me... Asistentja ime nuk është lejuar lart, për shkak se... Duke pretenduar që është gazetare. Duke pretenduar që është gazetare. Okay. Po edhe nëse është gazetare, pse nuk duhet lejuar? Por gjithsesi nuk do të ndalemi te ky rast, nuk ndalim tek faktin këtë moment. Megjithatë, kolegja dhe avokati mbrojtëse e 28 vjeçares duhet marri takim me klientin. Lidhemi live dhe drejt për drejt, nëse kemi rikuperuar këtë problem që kemi pasur përgjatë gjithë transmetimit live. Nuk e di se çfarë po ndodh. Ndërkohë do doja kufje në hapur për të disa të nerë, ju lajmëroj, ju lutem. Atëherë, Enea, e kam, akoma nuk e kemi, po Enea. Evis, unë do të ndalim. Ma mbani gjatë gjithë kohës kufje në hapur. Do ndalim tek tragjikja që është në këto momente. Tragjikja është fakti që personi që është arrestuar dhe personat e tjerë janë me akuzën
lagosi rënë me dashje. Jemi ke klasifikimi veprës penale. Përpara se dalim, ne unë di që ju dhe kolegja përballë ju shkërkoni të hyni në interpretimin e keni emergjencë. Mirë, do doja të dija si është dorëzuar vajza në mënyrë kronologjike, çfarë diti, si të ka kontaktuar ty, kush ishte personi që e ka shoqëruar në komisariat apo në spital për të kuptuar më qartë se me Rezin nuk po lidhemi dot. Por rreth disa ditë më kam pasur rreth një vit, tani nisim që nga fillimi, por rreth një vit, ato kanë pasur një marrëdhënie, janë njohur në shtetin Gjerman, pasi Reisi e mbrojtur nga unë, është dhe infermier në shtetin Gjerman, për disa vitesh është lindur në Gjermani, rritur në Gjermani, dhe të shumë pak... Shtetas e Gjermane. Shtetas e Gjermane, në pashaport Gjermane. Po. Shpresoj që të ndiqet edhe nga stafi ambasadës gjermane këtu emision, sepse ne do të dërgojmë edhe një memo, një referim ambasadës gjermane, duke qenë që është shtetas e gjermane. Për disa ditë kanë pasur komunikime me njëri tjetrin, janë zënë disa herë, dhunuar rënd në Gjermani, ku ne normalisht kemi edhe foto që është dhunuar në Gjermani. Pra Rezi është dhunuar edhe në shtetin Gjerman, pse nuk ka bërë atje? Nuk ka bërë kallëzim atje, në bazë deklarimeve që më kanë bërë e mbrojtur nga Rezi, duke theksuar që e kam dashur, vazhdoj ta doja, doja të ngrija një marrëdhënie, nuk doja të lëndoja prindrit, nuk doja të krijoja, duke qenë edhe një shtet i cili është në rregulla strikte, siç është Gjermania, nuk doja të rëndoja dhe ta denoncoja në policinë gjermane. Më pas ka ardhur në Shqipëri, ka pas një komunikim me të, janë rikthyer për rreth një javë që të jem dhe unë sakt në ato çfarë më flas. Ma hapni kufjen, ju lutem. Ka ardhur në Shqipëri për rreth një javë, ka bashkëtuar për rreth disa ditë më sakt, ka bashkëtuar me këtë person. Unë kam mbritur në Shqipëri vajza. Rreth ditës të martë, mos gaboj, sepse dua të jemi sakt, rreth ditës të martë. Këtë të martë. Rreth ditës të martë. Po, rreth ditës të martë. Rreth ditës të këtë javë, po. Po. Javën që ka shkuar. Rreth ditës të martë kam rritur në Shqipëri, kam menduar të bashkëtojmë bashkë. Më pas shkurtimisht aty ka filluar dhuna masive. Me thik duke shpuar të pjesa e këmbës, sepse ja gjithë kohës i thoshe ti më ke denoncuar në shtetin Gjerman, ke bërë një kallëzim shtetin Gjerman. Gjë që nuk është e vërtetë. Absolutisht që nuk është e vërtetë, se po ti ishte e vërtetë do ishte ndaluar, do kishte marr ekzekutim vendimesh, do kishin hecur me procedura të tjera. Po. Kjo nuk është aspak e vërtetë. Gjithmonë gjatë fjalëve që më thotë e mbrojtura nga unë. Por gjatë gjithë kohës i ka theksuar që është bërë dhe xheloz dhe jo vetëm, por gjatë gjithë kohës thekson se ti më ke bërë kallëzim shtetin Gjerman që unë nuk mund të hyj dot në Gjermani. Ky ka qenë një fakt që e ka marrë dhe një kushërinë në tij në telefon, ku i ka theksuar që aty e mbrojtëra nga unë ka shfrytzuar në thojza momentin për të dalë nga kjo situatë dhe për të bërë veprimet e mëtejshme. Gjë që mund t'i thotë dhe një ditë tjetër në studio për të mos u zgjatur me detaje. Aty ka qenë dhe momenti që ka reaguar dhe ka bërë veprimet e menjëhershme, për më pas ka ardhur, siç më ka thënë, siç më thekson dhe mbrojtëra nga unë, motra e tij së bashku me një kushërir tjetër, për gjatë gjithë kohës ky i thoshte do të vras, dua të vras, për gjatë gjithë kohës Reisi thekson që dua të hidhem nga kati 5 dhe jo vetëm dua të pi ilaçe, jo nuk e pun, nuk e pun me ilaçe sepse unë do të jem ai që do ta marr jetën ty. Atëherë, jemi drejt përsëritjes me Rezin, më njofton regjia në këtë çast me shpresën që do të